Basketbolli është sporti i dytë më i rëndësishëm në Shqipëri pas futbollit. Natyrisht, probleme ka plot dhe do të ketë, por nuk mund të mohohet përpjekja për të rritur cilësinë basketbollistike në Shqipëri. E ndërkohë që këto përmirësime janë pritur shumë mirë nga tifozëria. Prej shumë vitesh në qytetin e Durrësit mungonte prezenca e këtyre të fundit, ndërsa një gjë e tillë nuk mund të thuhet në ditët e sotme. Në rrugëtimin e saj të gjatë, Teuta Basket, ekipi përfaqësues i qytetit të Durrësit, është mbështetur masivisht nga një atmosferë e pazakonte tifozërisë durrësake në pallatin e sportit dhe jo vetëm. Të shumë kanë qenë ata tifoz të cilët kanë ndjekur nga afër skuadrën e tyre të zemrës, Teuton, në çdo përballje të saj. Në këto betejë sportive, ekipi i Teutës u klasifikua i pari në Kupën e Republikës, duke mundur ekipin e Goga Basket me një diferencë prej 14 pikësh. Trofeja e parë është marrë në sallën e lojrave me dorë, Fetiborova në kryeqytet. Trofeu i dytë ishte Superkupa, ku në një ndeshje spektakolare, ekipi i Teutës mund kampionët në fuqi, ekipin e Tiranës, duke marrë trofeun e dytë të këtij viti. Rezultat i pazakonti basketbolit dursak dhe në kompeticionin e Balkan Ligës, ku ekipi i Teutës rënditet në 4 ekipet më të mira të basketbolit dhe shkon drejt finales duke u klasifikuar i dyti. Hapasapi, rezultat pas rezultati, tifozëria dursake përcjell entuziazëm në derbin e qytetit të lashtë, për asnjë moment djemtë e qytetit nuk janë ndjer vetëm, pas tyre gjithmonë kanë qëndruar qindra qytetarë, të cilët jo vetëm kanë bërë tifo për ta, por i kanë dhënë zemër, brohoritje pa fund. Në shumë raste janë ndjerë krenar për djemtë e Teutës, nga ku këta të fundit kanë arritur të rëmbejnë tituj dhe trofe të ndryshme. Falpunës së madhe të gjithë klubit, Teuta, basketbolistët dursak, kanë tashmë tifozërinë e tyre, të cilët premtojnë se do t'i ndjekin në çdo hap. Edhe pse skuadra e zemrës nuk arriti të fitonte në ndeshjen e fundit të play-offit, ata përsëri vazhdojnë të besojnë tek suksesi i tyre, madje janë falendërues që ekipi i Teuta Basket ktheu së fundmi qytetin e Durrësit në kryeqendrën e basketbollit shqiptar.